Përshëndetje gjithë mirë se vini në Studio Live edhe për sot në këto 3 orë transmetime të drejtë për drejta. Gjithçka ditën e sotme do të jetë e fokusuar te vizita e rëndësishme e ish-presidentit amerikan Bill Clinton, vizita e tij e parë në vendin ton, një vizitë që ka filluar në orën 15 ku është pritur nga Zoti Rama në aeroport. Tashmë është një takim informal dhe një mbledhje informale e kabinetit qeverisës, ndërsa në orën 18:30 do të kemi një ceremoni ku do nderohet Zoti Bill Clinton edhe me një vlerësim. Nga ana e qeverisë shqiptare do të marrë edhe një titull, por gjithashtu do të ketë edhe një fjalë nga ana e tij, por edhe nga ana e Zotit Rama. Do ta ndjekim drejt për së drejti, do kemi edhe shumë të ftuar për të diskutuar në lidhje me peshën që Bill Clinton ka patur gjatë presidencës së tij gjatë vitit 1993-2001 dhe çfarë ka qenë impakti që ka dhënë jo vetëm për Shqipërinë, por për Kosovën kryesisht. Fillimisht do të njohim me titull dhe më pas do lidhemi menjëherë me kolegët tanë të cilët ndodhen në terren, do ta ndjekim hap pas hapi të gjithë agjendën e rëndësishme të kësaj vizite. Ish-presidenti amerikan Bill Clinton shkeli për të parë në tokën shqiptare, kur mbriti në Rinas pak pas orës 15. Kryeministri Rama e priti në aeroport dhe ndau një foto me të duke vërsuar një mik të përjetshëm të kombi shqiptar. Rama ftoi qytetarët ta mikpresin në orën 18:30 në bulevardin dëshmor të kombit. Bill Clinton do të marrë pjesë në mbledhje informale të kabinetit qeveritar, ndërsa mëtej do të nderohet me medaljen Ylli i Mirënjohjes. Presidenti 42 i SBA-ve do të mbajë një fjalë përballë kryeministrisë dhe qytetarët do të mund ta ndjekin atë nga afër. Nga Studio Report Televizion kryekomisioneri Celi Bashi tha ekskluzivisht se në fund të vitit do verifikojnë 100% të kutive të votimit elektronik dhe jo 10% sa e ka ligji, duke garantuar saktësi maksimale. Celi Bashi tha se nëse do të ketë mospërputhje të fetëve me rezultatin, do i qetë dorë nga votimi elektronik. Me akuza dhe kundër akuza me spalve, sistemi i drejtësisë ishte tema e vetme që dominoi seancën plenare. Berisha dhe deputetët e opozitës akuzuan majorancën për kapjen e sistemit, ndërsa krerët socialisti kujtuan ish kryeministri dosjet në prokurori që sipas tyre e bëjnë të ketë frikë për veten dhe familjen. Klodian Çelemani u shpall fajtor për vrasjen në mënyrë makabre të 8-vjeçarit Mateo Vasiu dhe groposjen e tij në oborrin e shtëpisë më 16 nëntor të vitit 2021 në Fier. Autori ka pranuar krimin monstruoz, por nuk i ka zbuluar kurrë motivet.